Përshëndetje. Përshëndetje, dashur. Prej sa Ju falenderoj. Kohësh, po? Përftesëm. Pa. Përftesëm, po. Jola, prej sa kohësh ekziston kjo nismë në Partinë Demokratike që qytetarët denoncojnë abuzimet me pushtetin politik? Atëre, ne këtë nismë kemi ndërmarrë që në fillimin e organizimeve për protestën e datës 7 korrik. Që do thotë të gjithë qytetarët të cilët donin të vinin pranë se listë Partisë Demokratike, qoftë edhe thjesht për të bërë një thirrje ndaj qytetarëve të thjesht për të mposhtur frikën dhe për të qenë pjesë e kësaj proteste, vinin në seli dhe normalisht pranë kësaj foltore bënin jo vetëm denoncimin e kauzave dhe problematikave që ata kishin, por njëkohësisht dhe thirrje kundrejt bashkëqytetarëve për të qenë pjesë e kësaj proteste dhe për të mposhtur frikën. Duke qenë se kërkesat që janë shumë të larta dhe çdo ditë unë kontaktoj me qytetarë të cilët duan të shprehin dhe të publikojnë problematikat e tyre, ne vendosëm që të ndërmarrim nismën foltoria jote. Kjo për t'i dhënë një mundësi akoma më të madhe çdo qytetari që ta ndjejë veten pjesë të Partisë Demokratike, por që të jetë dhe vetë ai drejt për së drejti personi fiks ose pa. Personi duhur për të shprehur problematikën e tij, sepse kush më mirë se ai që e përjeton vetë, di të shpreh dhe di të flas për veten e tij. Dhe nga 7 korriku, ku le të themi le ta marrim si datë që ka nisur, që është iniciuar kjo nismë, deri më sot, si ka qenë ecuria e denoncimeve? Atëre, me njëherë pas deklaratës, unë kam marrë personalisht mbi 50 minimalja, 50 mesazhe të cilat shprehin abuzimet dhe problematikat të secili nga qytetarët në fusha të ndryshme. Secili nga këta qytetar, i cili është e ndjen veten të aftë për ta shprehur publikisht problematikën e tij, mund të vijë pranë kësaj foltore në selinë qendrore të Partisë Demokratike dhe ta shprehë problematikën e tij. Normalisht, kjo është argumentuar dhe nëpërmjet dokumentacioneve që ata disponojnë dhe normalisht secili nga ne do të japi maksimumin që ata të dëgjohen, të mbështeten dhe ta bëjnë publike rastin dhe problematikën e tyre. Për shembull, ka ndonjë shifër mund t'na jepni nëse keni gjithmonë sa është numri denoncimeve? Atëherë në denoncime ditore apo në qytetar ditor, unë takoj me qindra çdo ditë dhe kam problematika nga më të ndryshme. Të çfarë natyre janë denoncimet? Të çfarë fushë? Janë të fushave të ndryshme, duke filluar që nga problematikat e pronësisë, mbi vendosjet e pronave, që nga pjesa e mësuesve dhe pedagogëve, të cilët kanë problematikat e tyre përsa i përket pjesës akademike dhe mësimdhënies. Ka probleme qoftë edhe me probleme të cilat ata shprehin mungesë të ardhurash për pamundësi të rritjeve të çmimeve, duke na sjellë dhe faturat e tyre të cilat janë të papërballueshme në krahasim me të ardhurat që ata kanë, dhe ka problematika për gjobvënje në thojnëza apo faturat të fryrat të energjisë elektrike apo të ujësjellësit. Ka problematika të drejtësisë së munguar apo të drejtësisë së vonuar. Ka problematika që në ndërvite është zvarritur dhe janë zvarritur çështje të ndryshme apo të shpallur nga të pafajshëm janë shpallur të dënuar. Pa. Pra ka problematika nga fusha të ndryshme, nga çdo lloj fushe jetësore. Dhe çfarë ndodh më pas këtyre denoncimeve të qytetarëve të cilat depozitohen në Partinë Demokratike? Atëherë, unë po jap rastin konkret të një zotërie i cili quhet Andon Meta. Ai erdhi pranë zyrave tona, më saktë në zyrën time pranë selisë Partisë Demokratike. Unë u njoha me rastin, ne zgjodhëm që ta ndjekim hap pas hapi dhe në procedurë ligjore me sekretaren e antikorrupsionit dhe sekretaren e çështjeve ligjore. Pasi zbërthyem të gjithë çështje nga ana ligjore, sepse normalisht nuk mund të nxjerrim qytetar pa e vërtetuar se si është e vërteta e çështjeve të tyre, vërtetuam që zotëria nëpërmjet AMTP-s që zotëronte, nuk e prona i përkiste atij dhe jo personit të cilit pretendonte se kishte dhe ishte pajisur me certifikat. Pronësie në formë të parregullt.
Dhe sot që flasim është kontaktuar nga zyra e kadastrës së Kurbinit për të shkuar një topograf i zonës dhe për të bërë matjen dhe rezultoi që ajo që ne kemi denoncuar rezultoi që të ishte e drejtë. Zotëria ka ndërmarrë nismën e tij për të bërë një deklarat dhe të denoncuar rastin në formë direkte madje, shpalli dhe grevën e uris pikërisht nga formë. Nga fultoria e kësaj selie dhe në formë automatike në momentin që ne jemi ne vazhdojmë të ndjekim deri në fund të problematikës ti. Nuk po themi që ne do të jemi 100% sepse ne nuk jemi shteti, por do të jemi 100% krah qytetarëve për të gjetur një zgjidhje brenda mundësive dhe burimeve njerëzore që ne disponojmë. Pra, jo për çdo denoncim, për çdo çështje, më pas keni mundësi ta ndiqni me procedurë ligjore, le të themi. Nuk është se ndiqni për çdo secilën prej tyre që denoncohet. Ne ndjekim çdo denoncim i cili vjen pran zyrave tona. Por në momentin në cilin ne nuk e vërtetojmë, për shumë unë mund t'ja për rastin e një zotërie i cili vinte denoncante për një shkollë në Burrel, por duke qënë se zotëria nuk ishte dokumentat për kace, aktualisht që flasim ne përgjejmë formën dhe mënyrën në përmjet kërkesave drejtuar institucioneve për kace, për të gjetur një rrugëzgjidhje dhe për të vërtetuar që ky rast i denoncuar është realisht një shkelje apo një abuzim. Sepse ne kemi marrë më shumë se sa seriozisht këtë nisëm për qënë zëri i qytetarve, por nga ana tjetër dhe vetë qytetarët duhet të ndërgjegjësohen që të jenë dhe vetë zëri i vetvetes së tyre. Dhe ka patur raste që një çështje që keni çuar deri në fund e drejtësia ka folur në emër të qytetarit? Po, si që tregova qytetarin e më prashëm, zotëria aktualisht pret vetëm që t'i dalë certifikata, ndërkoj që kishte mbi 10 vjet që zvarriteshe kjo çështje dhe nuk i ipeshe po thuajse as një lloj përgjigje, apo përgjigjet e mara janë shtyrë në kohë, dhe ndërkoj që kadastra e Kurbinit nuk i ipte ati në as një lloj momenti një përgjigje direkte. E qartë. Mirë, Jola, të falenderoj shumë për intervistën në Euronews Albania. Ju falenderoj dhe unë ju për kohën.